cila ose e ona dhe dje kom vizitu, i kom vizitu dy familje. Njona ke duan një non me jetima që edhe se ka pos burin gjoll, s'kam pos banim dhe vetin. Po kur i ka vdek burre, do më thonë, i ka hup qatë mundësin me i pagu dikon ku ka qenë të qëndru, edhe ka dol i ka ndjek shpit që ka qenë pabanume. Tani ka lëviz prej një qytetit një qytet, edhe vojzën, që më 11 vjeq, e pyta, a din a jetu shku në shkull, tha, jo, a din në kutë sotit është rëndice, me po që një vojzë 11 vjeq, që du mos une që e kesha vojzën në mosh të sojna, u prej ka tepër, a din se që i ka, që më thonë, e shëndetshme, e meqme, thash për çka, tha, për çka që këna lëviz, do me thonë prej një venin e një ven, u desh me ndërprejtë, që më thonë klasën e tretë, ta një mo nuk e kom qu në asë një shkollë. E ke dhemshme për neve edhe Elhamda që me thonë na, që kena mundësi e morën përsi për që gjithë shka mi ofru, me banem, me gjithë